E frikshme, balena gëlltiti dy femra dhe disa sekonda më vonë i pështyn jashtë. Ditët e fundit është bërë virale një video ku shihet një balenë kurrizore duke gëlltitur dy femra teksa po bënin kajak. Pak sekonda më vonë, kafsha i pështyn duke i kthyer në sipërfaqe, pasi fyti i saj nuk e ka kapacitetin për të gëlltitur një qenie njerëzore. Sipas Nicola Hodgins nga Whale and Dolphin Conversation, goja një balene me gunga mund të jetë deri në 3 metra, por fyti është vetëm sa madhësia një grushti njeriu dhe mund të shtrihet deri në 15 inç në diametër për vakte më të mëdha, gjë që shpjegon pse kafsha i ktheu 2 gradë në sipërfaqe disa sekonda pasi futi në gojë. Edhe pse së fundi video bo virale, e vërteta është se bëhet fjalë për një rast të 2 viteve më parë. Ngjarjet ndodhën në gjirin e San Luis Obispo në Kaliforni, kur dy shoqet Julie McSorney dhe Liz Cottrell po bënin kajak. Pasi u pështyn nga balena, gratë u trajtuan urgjentisht nga autoritetet në zonë. Asnjëra nuk kishte lëndime serioze. Sado e frikshme dhe e çuditshme të duket kjo ngjarje, e vërteta është se nuk është hera e parë që ndodh diçka e tillë. Në vitin 2019 në Port Elizabeth të Afrikës së Jugut, një operator u bllokua në gojën e një balene me gunga, e cila gjithashtu përfundoi duke përshtyr atë disa sekonda më vonë, siç bëri një zhytës në brigjet e Cape Cod në Massachusetts në 2021.